Voici une famille de patates comme les. Ja një familje zakonshme si gjithë të tjerat. Janë francezë, janë rehat me epokën ku jetojnë, pra përdorin telefonin dhe lundrojnë në internet. Por pa e ditur, çdo kush prej tyre survejohet në një mënyrë së një tjetër nga NSA. Fillojmë me Nathalie, mama. Nathalie punon te Alcatel-Lucent, një ndërmarrje madhe franceze telekomunikacioni. Ajo është ngarkuar të negocioj kontrata të rëndësishme me kompani të tjera që mund të interesojnë nga afër Shteteve Bashkuara. Me teknikën e ashtu quajtur upstream, NSA survejon në vazhdimsi infrastrukturën prej nga tranzitojnë informacionet në internet, si për shembull kablot në New York. Agjencia ka ngritur kështu një survejim të veçantë për domenin alcatel-lucent.com, për adresën në internet të kësaj kompanie, çka e lejon të kap komunikimet shpesh delikate të Natalis. Kur ajo dërgon një mesazh, NSA e dallon në fluksin e të dhënave dhe e rikuperon. Si? Nëpërmjet adresës së saj të internetit që përfundon me prapashtesën alcatel-lucent.com. Kështu, në një nga korrespondencat e kapura, NSA mëson se Natalie do të shkojë në Brazil për një mbledhje shumë të rëndësishme. Për të mësuar më shumë për këtë takim, agjencia disponon një armë të fuqishme, Prism. Në sajt të këtij programi special që mbledh të dhënat e kompanive të mëdha të webit si Google apo Facebook, NSA mund të kërkojë informacion nga njerëzit që përdorin shërbimet e këtyre kompanive. Pikërisht këtu ndryn Samia, kushërira e Natalis. Samia gjithashtu ka një post me përgjegjësi në një tjetër ndërmarrje dhe i ndodh shpesh të diskutojë për punën privatisht në Facebook. Punëdhënësi sigurisht e ka ndaluar të flasë për punën që bën në rrjetet sociale, por ja që Natalis i shpëtojnë disa informacione që evokojnë negociatat që po bën. NSA identifikon profilin e Natalis dhe arrin të marrë një pjesë të diskutimeve të saj. Konfidencat e saj ja transmeton direkt administratës amerikane që mund t'i përdorë në avantazhin e vet gjatë negociatave të ardhshme. Kevin në fakt nuk përbën ndonjë interes strategjik për NSA. Ai është student për juridik dhe nuk është se ka dëshirë të shkojë për pushime me ndonjë aktivist të Al-Qaedës. Por ja që Kevin, kur ishte në Turqi gjatë atij viti të shkëmbimeve universitare në kuadër të programit Erasmus, njohu shumë persona. Ai nuk e di, por miku i tij Emre survejohet prej amerikanëve. Dyshohet se është i afër me rrjetet terroriste. Që kur është kthyer në Francë, Kevin e merr rregullisht Emre në telefon. Telefonata e tyre është automatikisht e përgjuar nga NSA, edhe këtu sipas teknikës së upstream. Përmbajtja e bisedës nuk është regjistrohet detyrimisht, por ato që quhen metadatat, po, data, kozgjata e bisedës, identiteti dy bashkëbiseduesve e të tjera. Edhe me kaq mund të mësohet shumë. Meqë jemi NSA përfiton për të hedhur një sy zakoneve të Kevinit në internet. Për këtë shfryzon stokun e jashtëzakonshëm të metadatave që ka grumbulluar në sajt të upstreamit. Duke përdorur XKScore, një si biçim Google-i për spion, ajo gjen në të dhënat e magazinuara historikun e lundrimit në internet të Kevinit, që do thotë faqen e vizituara, kërkimet e bëra e madje edhe disa prej passwordëve. Pra fjalkalimeve të tij. Këtu ata shohin se Kevin i ka klikuar edhe pse thjesht për kuriozitet në disa linke të postuar nga Emre në Twitter. Këto linke të çojnë në faqe të konsideruara si të afërta me rrjetet islamiste, ndaj nga këndvështrimi i NSA është një arsye më shumë për ta mbajtur Kevinin në kontroll. Le të shohim tani Jean-Markun, babain. A priori asaj nuk paraqet ndonjë interes të madh për NSA. Jean-Mark nuk është as pronari ndonjë kompanie të kuotuar në bursë, as mik me njerëz me marrëdhënie të dyshimta. Pasioni i tij janë serialet televizive. Për të përdorur websajtet amerikane të videove online që quhen ndryshe video streaming, si për shembull Netflix, ka vendosur të investojë në një VPN, Virtual Private Network, rrjet privat virtual. Një VPN është një sistem që të lejon të blokosh kufizimet gjeografike në internet, por duke ruajtur ama anonimitetin e përdoruesit. Por për fat keq për të, kjo pajisje bën pjesë në shënjesat e NSA. Sipas agjencisë, duke përdorur një VPN, Jean-Marku hyn në kategorinë e njerëzve që ka diçka për të fshehur. Ndaj, edhe pse nuk arrin për momentin të deshifrojë komunikimet e Jean-Markut, këto do të ruhen me qëllim që të lexohen më vonë kur NSA të ketë gjetur mënyrën për ta bërë këtë. Ja pra, se si agjencia e spionazhit amerikan survejon pa dijen e tyre familjen e zakonshme. Le ta përmbledhim. Dy janë teknikat e përdorura kryesisht. Prism, fruti një partneriteti me kompani të mëdha të webit, partneritet që këto ndërmarrje e mohojnë, por sidomos upstream, një familje programesh që konsiston në kapin e komunikimeve që transitojnë në infrastrukturën e internetit. Një pyetje shtrohet në këtë rast. Çfarë mund të bëjmë për ta ndalur këtë në nivel ligjor? Për momentin, jo ndonjë gjë të madhe. Nëse i referohemi të drejtës amerikane, NSA mund të përgjojë këtë doj qefi për sa kohë shënjestra është e huaj. Në nivel ndërkombëtar, askush ose pothuajse askush nuk i ndinjohet, ndoshta sepse tek e fundit të gjithë do donin të bënin të njëjtën gjë.